Goca si ty, lagja ka plot, qoftë se ti mendon se je e vetmja, ato ke kot. Ku është kjo, mi, si sa erdha që kam që po e pres, mi, o Zot sa vonohet. Ua! Elsa! O Fredi! Ha, mi? O Fredi! Ha? E di ti pse të kam thërritur unë? Mos do shkoj ushtar? Nuk shkoj ushtar unë, se nuk kam zemër unë që të vras armikun. Unë jam djalë delikat, mi. Po jo, Fredi, jo edhe ti tani. Po pse, mi? O Fredi. Po Ferdi mi Sandri, o Sandri, o Sandri. Ferdi mi Ferdi, se më çmende. Fre, Ferdi, Ferdi, të kam thërritur pra që të bëjmë planet tona, sepse më kanë ngelur ëndrrat në sirtar, më është mbushur sirtari plot. Po çoj ca në dollap, mi. Pastaj, femër, femër që i le ëndrrat si lopa bajgën. Dëgjo ti vajzë e mbarë, unë për vete si mashkull, unë i laj, i pastroj, i hekuros, i palos, Të gjitha ëndrrat me aromë pranverore. O Fredi! Ha, mi! O zot sa kokëqyp që është. O Fredi, unë po them për ëndrrat tona, për ëndrrat e ne të dyve. O Fredi, e di ti, e di si e mendoj unë shtëpinë tonë të ardhshme? Ha? E mendoj kështu. Si? Një shtëpi të ngrohtë, që shkëlqen, tamam si një folezëz në majë të pemës. Të hipi unë majë të pemës për një shpi. Thua mi, të hipi unë atje sipër, të më merret mendja, të bi në tokë, të më dali gjak, o leli gjaku pastaj, ha? O Fredi! Ha, mi Sandri, ha, po Ferdi, mi gocë, Ferdi! O Fredi! Ha? Jam Elsa unë! Ha, mi Elsa më, ha? Ha. O Fredi, po është në mënyrë figurative në majë të pemës. Po si do jetë mi, ha? Shtëpia jonë do jetë në mes të bllokut. Të shkoj unë në bllok mi, aty ku rrinë vagabondët. Unë jam çun çumi, çun delikat, dua periferi. Ha, po si jeton? Ha mi. O Fredi, po shtëpia jonë do jetë shumë e bukur. Po si do jetë mi? Po do jetë 250 metra katror, o Fredi. Do kemi 7 dhoma, 4 kuzhina, 5 banjo. Elsa, po ne vetëm dy prapanica kemi mi. O, so... Ha. Po do kemi dhe fëmijët tanë, që janë këtë mama vetë byçën o zot i madh, o zot, o zot. Vetëm për fëmijët tuaj mendon ti, se për byçat e prindërve të mi, s'mendon fare. O Fredi, janë fëmijët tanë ato, fëmijët e ne të dyve. Ku do i marrim fëmijët ne mi? Ua, po do i bëjmë bashkë pra. Të ngelu shtatzënë të shkoj unë maternitet. Se nuk e di unë që ç'më ndodh në maternitet mua, të shkoj atje unë, o mami, o mami, pastaj. Ik mi! O Fredi, po jo Fredi, jo. Ha mi! Ja se ta shpjegoj unë, o zoti madh, sa i trashë që është. Ja. Ha. Shikoje këtu ti tani. Çfarë është kjo mi? Çfarë është kjo, ha? Ua! Frigorifer! Po pse ma frigorifer është ky? Po ky është krevat dopjo, Fredi. Krevat dopjo? Po. Po si dopjo? E ke provuar dopjon ti, ë? Ua, mua me një gotë lëng frutash dhe më zë, jo më ta pi dopjo. O Fredi, Ha? ky është krevat dopjo. Këtu do të zhvishem unë edhe do shtrihem këtu. Edhe ti do vish pastaj. Ë? Edhe pastaj. Do fik dritën. Po jo pra jo, ha, përqendrohu pak. Aha. Unë do jem e zhveshur këtu. Edhe do vish ti edhe pastaj. Nani nani? Jo pra. Natën e mirë. O Fredi, Ha. do vish edhe ti i zhveshur me mua këtu, edhe bashkë ne. Ua! Të më përdhunosh ti mua! Të abuzosh ti me trupin tim! Kurrë! Shko! Shko vetë po deshe, unë më mirë iki në ushtri dhe flej me shokët, se sa i zhveshur me ty. Y, turp, turp. O Fredi! Turp mi, turp, turp. Publicitet! O Fredi!